strony tego śwircza. Trzymam te. Ublokuła, ty. Szumszo me pone za tym. Już to kur. Czekaj na njerë. A se ma shtrej dhe për tjere nuk e kjyër të në njerë. Në djatë fantastike dhe që pishe vitin. Kristina, se stonë gojit. Se fiti asistoj një tre kry. Rashti për Prishtina, që të barazoj e goditja! Dhe ka rritër të zhëroj Prishtina. Minuta e 91, që duar gol për mësafirët. Shefit, shefiti. Dhe e ndi nga banka rezervë, edhe një rezervit që shënon në njështë në rajatorëve një majtë shumë e forë që këtë sesion dalë topi në rritë. U blokua aty shumë shumë e forë me vërtit shkoditja me të majtën. Në dritë krasisje, krosimi mundësia! Ranizon, shefit, shefiti! Të vëcusi, shefit, shefiti! Se në të pati të vështirë që të shënonte. Nga mesi fushës vëndoset e prapa shtizë dhe si stonë. Dhe ja, koni i kotërt. Dhe i shefiti. Bukër e kalej aty shkëllcet në Gjushtakut. Shkëj në njerë. Asa e ma shtrej dhe për tjere nuk e këtyër të shefiti. Por goditjen shtyllën e gjëllën e njerë. Të djatë fantastike të shefit shefitit. Rasti fundi në pjesë në parë. Kryeziu. E në dritë krasisit e shefiti. Arkim është i mirë 1-0. Realizëm Prishtina në minutën e fundit të pikë. Shkën edhe njerë, qështë ka ishte regullë, nuk pati pozicionja të njojë në askerën si notë dhe Kristina të shtonë gojën. Shefiti asistojnë dhe trim kryoziju që nënë për 0-1. Shkër këtyqje, këtyqje, shfarë kërësimi ti, farë këtyqje ka Shefiti me të otakë, me më rësikë shumë Shefiti. Krosim, mundësia për vendoset, është rësuar e dritë kastiqe në pas. Vjen këtë tentim ka Shefiti, është beton për brekulli, porta mësafire. Shefiti, Shefiti, nga një top i devijuar për paksa nuk shënoj autogol Gjilari. Enea Kolici është kontest direkte në rritë. Shojmë dhe njerë. Ishte Sinani që arkimi në shtyllë në dytë, për pak nuk arriti të realizon të edhe njerë vendimtar, ishte prekja e Kolicit. Do të ishte në njerë, ishte si arkim, por këllër plejt, sa i mirë pasimi të imur që i mirë tani. Shefiti, kapitja, preta gjionza. Shefit, Shefiti e ka në asin, përvën goditjen, tani të duar të stivi frashrit. Kina së të qënoj për me Suka, Suka godet. Vajti, kushtarjen, kushtisti, Perizaj, porse, konsidua, duenor. Në njështë në rajatorëve një majtë shumë e forë që këtë sesion dalë të obrjetë. U blokua aty shumë e forë me të vërtit, goditja me të majtë. Se nuk e pati të vështirë që të shumën të. Stojnë, dhe ja, kuni i kondërët. Gjushtakut, qëkajnë edhe njerë, asa e ma shtrej dhe për tjere nuk e fyrë. Në djatë fantastike të Shefit Shefitit. Kristina të stonë gojën. Shefiti asistojnë dhe o trim kryzë. Pizza e treta e për teta për super gojën.